Hotel Narcisi është ndërtu në vitin 1984, është aset i ndërmarrjes shoqnore Inex. Sa dhoma i ka? I ka 147 dhoma. Narcisi ka funksionu si hotel, edhe pse jo me kapacitet plot deri në vitin 1998. E mas luftës? Mas ka ndodhur me to? Luftës është përdor për banim nga disa pjesëtarë të UNMIK-ut, Tash? Është jo funksional. Krejt jo funksional. Është përpos disa zyre të administratës që i kemi në këtë pjesën lartë këtu, edhe salla e dasmave. Gati 150 dhoma rinë jashtë funksionit. Kallzon pse nuk funksionon. Është mjaft i dëmtuar. Aktualisht nuk kemi mundësi me e vu në funksion si hotel, me ofru dhoma, sepse janë shumë, shumë dëmtume. Nuk ka pas investime që gati 30 vjet. Ky është bazeni i brendshëm i Hotel Narcisit, i cili ka qenë në shfrytëzim të mysafirëve të hotelit.